Kryeministri Edi Rama do të udhtoj të premte drejt shteteve të bashkuara. Lajmi u bë me dije nga vetë kryeministri, i cili zhvilloi një takim me personat me aftësi të kufizuara që po protestonin para kuvendit. Sepse nesër do të shkojnë shtetet bashkuara, kur kthehen në shtetet bashkuara, do merrem me këtë punë drejt për drejt. Mësohet se kryeministri është ftuar në New York nga ish zonja e parë dhe ish sekretare amerikane e shtetit Hillary Clinton. Në New York, zonja Clinton në emër të organizatës Vital Voices do t'i dorëzojë kryeministrit një çmim për rolin e tij në marrjen në mbrojtje të shtetasve afgan që janë strehuar në vendin tonë. Kryeministri Rama do të nderohet nga Hillary Clinton me çmimin Voices of Solidarity Award. Ceremonia do të mbahet më 6 dhjetor, nga ku do nderohen dhe sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres, David Milband dhe presidenti Joe Biden.